Kreu i shtëpisë së bardhë e ka nisur takimin e dieshëm me një fjalim të shkurtër, por një mesazh të rëndësishëm, duke thënë se tensionet nuk duhet të kalojnë në konflikte. Ne kemi njohur njëri tjetrin për një kohë të gjatë. Takimet tona kanë qenë gjithmonë të sinqerta, të drejtë për drejta dhe dobishme. Unë mendoj se është parësore që ju dhe unë të kuptojmë njëri tjetrin qartë nga lideri tek lideri. Biden shtoi se ne duhet të sigurojmë që tensionet dhe konkurenca mos kalojnë në konflikt, tha ai në takimin me Xi. Biden përmendi se era e fundit që dy u takuan ishte në samitin e G20-s në Bali në Indonezi dhe ai theksoi rëndësinë e takimit ballë për ballë. Ne kemi njohur njëri tjetrin për një kohë gjatë, Biden, ne nuk kemi qenë gjithmonë dakord. Unë i kam parë gjithmonë diskutimet tona të drejtë për drejta dhe të sinqerta. Dërsa presidenti kinez, Xi Jinping, e nisi fjalimin e tij duke kujtuar takimin e fundit me presidentin amerikan. Shumë ka ndodhur që atëherë, thot ai, bota ka dalë nga pandemia e COVID-19, por është ende në ndikimet e saj të jashtëzakonshme. Ai përmend problemet të tjera me të cilat përballet ekonomia globale, duke përfshirë edhe çështjet e zinxhirit furnizimit dhe proteksionizmit. Marrëdhënia Kinshasa, thon ai, është një marrëdhënie dypalëshe më e rëndësishme në botë. Ajo duhet të zhvillohet në mënyrë të përfitojnë dy popujt tanë dhe të përmbush përgjegjësinë tonë për përparimin njerëzor, tha Xi. Sipas tij, marrëdhëniet mes dy vendeve nuk janë një lundrim i qetë, por thekson se kthimi prapa nuk është opsion. Përballja ka pasohet padurueshme për të dyja palët, thot ai. Presidenti kinez u mbyll duke thënë se beson se të dyja palët janë të afta të kalojnë dallimet mes tyre dhe të krijojnë një të ardhme premtuese. Mezi pres të kemi një shkëmbim të thellë pikpamjes dhe të arrijmë kuptime të reja, tha ai.